Për çfarë të flas gazetari një urtë të bën keq Arban Asmanin, është trik që të nxjerrë të jetën, ndërka që edhe Albinako të shudit me janë ofruar për nga cmime në punë, ka qenë gazetari e një shehu i ftuar së fundi në natën me Ulonën, ku ka rëfyër më shumë detaje rreth jetesës dhe punës e ti, e një ka qenë pak ku më pare dhe pjesët top medias në programin Select, e cili u largua në vitin 2006, mirë po gazetari rrëfen që prej asaj kohe marrëdhëniet me të vështirë i ka pasur me moderatorin Arban Asmani, që ju referua me termin shtrik. Gazetari tregoi se Arbani ka nxjerrë jetën dhe gjithë një moderatorja me kolegët është treguar politikisht korrekte, gjë që nuk i shkon as pak natyrës së Enit, si pas asaj që ai vetë tregon. I pyetur gjithashtu Eni ka treguar se që sot të kësaj dite nuk kanë marrëdhënie të mira me Arbanën, ndërsa nuk i ka kursyer edhe një ironi. Për të shati flas për paninët, ka ironizuar gazetari duke në qeshur për punën që së fundmi Arbana ka nisur pasi e hoqën nga televizioni me brendin e saj Banas. E një lem tjetër që ka çuditur ka ardhur edhe nga ish banori Big Brother VIP Albinako, që ka bërë një deklarat të fort i ftuar së fund me tregui eksperiencën e ti personale në aferat seksuale që janë ofruar në këmbim të një vendi punë ose në përfitimet të tjera. Albi u shpresa i ka pasur raste kur të tjerët i kanë kërkuar favore seksuale në këmbim të një vendi punë, për nuk është ndjera së pak mirë. Teksa thëndër të tjera, unë nuk kam nevojën ta luaj njerëzve, aq më pak duke spekuluar mbi punën time, sepse ndonjëherë bazuar edhe në përvojat e të shkuarës, njerëzit edhe mund të jenë vetë ofruar, por mund të kenë qenë në raste shumë të ralla. Nuk mund të ndihesh as pak mirë dhe as pak superior kur njerëzit të ofrohet në këmbim të diçkaje. Puna është të ofrohet për ato që je si njeri dhe si mendje. Kur ke një punë, pozicion është e njëjtë si kur të kesh pra dhe të kesh gjëra për t'i ofruar. Nuk mund të ndihesh as pak mirë, u shpreh Albi.